إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. لازر تداشر يمي دكيتو وذمتوتيا ميتا هستورين ذا ترقيمين أبيغمبير صلى الله عليه وسلم دارسا كمي أريد në vitin e 6 të hijretit, ku muslimant arritën një marveshje të madhe e cila quhet marveshja e Hudejbijes. Muslimant bashkë me pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam e ban një marveshje ndërmjet tyre edhe mushrikve të Mekkës, e që kjo marveshje quhet marveshja e Hudejbijes. Në këtë marveshje u vendosën disa kushte për cila të ranë dakor të dy palët. Prej kushteve tyre ishte që umreja të cilën kishin vendos të ban pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me sahabët mos të bëhet në këtë vit, vitin e 6 hijretit, po të bëhet vitin e ardhshëm. Gjithashtu prej kushteve ishte që ai musliman i cili e pranon islamin Mekke edhe shkon Medina, musliman ta kthejnë Mekke edhe njëherë. Ndërsa ai musliman i cili është në Medinë edhe don të kthehet në fen e idhujtarëve, të kthehet në Mekkë edhe një herë, ka drejt të kthehet në Mekkë. Gjithashtu prej kushteve ishte që secili fis i cili don të hynë mbrojtjen e këtyre dy palëve, edhe don të hynë marrveshjen e këtyre dy palëve, ka drejt të hynë nën këtë marrveshje. E pastaj ky kusht i cili ishte për musliman të cilët e pranojnë islamin edhe shkojnë Medinë, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam mos ti pranon ata, ky kush pastaj ra edhe u prish kjo marrveshje në këtë pikë për shkak të mushrikëve të Mekkës, të cilët kërkuan prej pejgamberi sallallahu alejhi wasallam që ta prish atë. E pastaj pasaj marrveshje të madhe, muslimanët kalojnë vitin e 7 të hijretit. Kalen vitin e 7 hijretit, ku në këtë vit ndodhet një luft, e cila quhet lufta e Khajberit. Pas marveshjes Hudejbijes, e cila është vitin e 6 hijretit, në vitin e 7 hijretit muslimant kanë një luft e cila quhet lufta e Khajberit. Khajberi është një vend në të cilin jetonin jehudet. E jehudet ishin shkaku kryesor të cilët i fillonin konfliktet ndërmjet tjerve me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Këta ishin ata të cilët i tubun edhe fiset tjera që të mblidhen kundër pejgamberin sallallahu alaihi wasallam luftën e Hendekut. Edhe prej tyre një person i cili quhet Haji ibn Akhtab, i cili shkoi te mushrik të Mekkës edhe i thiri ata, pastaj i fisin Ghatafan, pastaj ndërmjetsoi edhe te Bani Qurayzat, që gjithë bashkohen kundër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E tash pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kishte marveshje me mushrik të Mekkës. Edhe pas saj marveshje, shumë fise tjera arabe u ndalën luftën dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E pas kësaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duke ditë rrezikun edhe tradhtin e këti fisi, i bani gati sahabet edhe përgadit i ushtrin që ta sulmon këtë fis edhe ta largon në rrezikun
që i kanoset prej këti fisi edhe prej këti populli të cilët janë jehudët e Hajberit. U bë gati pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me 1400 sahabe edhe u nis për në Hajber. Derisa arriti afër Hajberit në mbrëmje. E pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e bani planin e tij që në mëngjes të fillon sulmi i muslimanëve ndaj jehudëve të Hajberit. E në mëngjes, jehudët pasi ishin ngrit prej gjumi edhe ishin nisë se cili për pun të tyre, u befasun me ushtri në pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e cila i kishte rrethu ata. E pastaj, Hajberi ishë një vend i pasur me kështjelat mdhaja, me ushtri të fort, me armatim të madh e kështu me radhë. E pastaj u futën jehudët në përkështilla edhe i mbyllën ata. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i rrethoi ata një nga një. E rrethoi kështillën e parë, të cilën e mbajti të rrethuar deri 13 ditë. E pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pati një kokdhëmbje edhe i dha flamurin Ebu Bekrit radhiyallahu anhu. E luftoi Ebu Bekri radhiyallahu anhu si udhëhec ndaj kësaj kështjele të cilën e kishin rrethu me sahabët një dit. Ditën e nesërme, i adha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam flamurin Omerit radhiyallahu anhu. Gjithashtu luftun, po nuk u arrit dorëzimi i jehudve të cilët ishin nën këtë kështjel. E pastaj doli pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në mbrëmje edhe i thiri i të bëj gjithë sahabët edhe tha, kam i adhan nesër flamurin, një personi i cili e don Allahun edhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam edhe e don ata Allahu edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe ky person ka me e çliru këtë kështjell, ky nuk niset edhe të kthehet mbrapa përsëri. Ky ka me unis edhe ka me arrit fitore. E pastaj sahabët, pasi e dëgjun këtë lajm pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk kishin mundësi edhe gjumin me e bë të rehatshëm, duke prit se cili prej tyre se kujt pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka me e dhën flamurin. Se cili prej tyre shpresonte se është ai i cili e don Allahun edhe e don pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Po kush është ai person të cilin e don Allahu edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Tjetë kjo vërtetim prej gojës pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ty don pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe don Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithë sahabët pritnin se cili prej tyre shpreson të athu do t'jem un aj të cilit ka me adhan flamurin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E ditën e nesërme u radhitën safat e ushtrisë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e se cili prej tyre e ngrit të kokën edhe pritte që mos po i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ti duhet ta marrësh flamurin. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shikon tërmesin e sahabëve deri sa tha, ku është Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu? Thënë ja Rasulallah, Aliu ankohet prej syve, ka problem me sytë. Tha thirmani atë. E pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i afërkoi sytë me dorën e tij derisa ju largu dhëmbja që e kishte. E pastaj i dha flamurin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Aliu radhiyallahu anhu, i cili e don Allahun, e don pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, edhe atë e don Allahu, edhe e don pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E pastaj Aliu radhiyallahu anhu filloi luftën si udhëhec i kësaj ushtrie edhe u dorëzuan jehudët e kësaj kështjelle nën ushtrin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E pas kësaj kështjelle vazhdoi rrëthimi i ushtrisë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe i kështjellave tjera të jehudëve të Hajberit, derisa për një kohë gjithë jehudët e Hajberit i unështruan pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u paraqit të atyre islamin. E nëse jo, atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i kushton të ata që dalin prej Hajberit. Ta lëshojnë Hajberin komplet
edhe dalin prej ati vendi. E pastaj jehudët i dhan pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një propozim duke thonë, ne do të punojmë tokën e Khajberit, do të jetojmë në Khajber, po gjysën e bereqetit Khajberit që nxjerr kjo tokë do ja japim juve. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u pajtu me këtë propozim që ata të jetojnë në Khajber, të punojnë tokën e tyre, e pastaj bereqetin e këti vendi të ndajnë për gjysë me muslimanët me pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam. Në këtë luft të pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ndaj ushtris edhe ndaj jehudve të Khajberit ish një person i cili ishte arabi, e kishte pranu islamin, pro ishte prej fshatrave edhe ishte bashkangjit pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam këtë luft. E pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam pas një kështjellë të cilën mori pasuri edhe plaçk lufte, e thiri këtë arabijun edhe tha, kjo hise, kjo pjesë që kemi fitu, të konë ty. Kjo arabiju tha, ja Rasul Allah, a për këtë unë kam arë me luftu? Unë a për këtë tu kam bashkan gjitë ty në luft për të marë plaçkën e luftës? Tha, wallahi nuk kam arë për këtë. Tha, po kam arë me tu bashkan gjitë ty në luft edhe me marë pjesë kunder armijgjve të Allahut, edhe me gjujt ata shigjet, edhe me mra shigjet të në fyt, edhe me adorzu kështu shpirtin Allah subhanu wa ta'ala, edhe me qenë prej banorve të gjenetit, nuk du në plasht luftës, nuk ka marë për këtë. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, nëse e thëtë vërtetën, Allahu ka me ja realizu këtë që e thëtë, nëse e ka për një me, është realitetë, që ka arë për me hinë gjenet, Allahu ka me ja mundësu ati këte, e pastaj vazhdun lufta ndaj kështjellave tjera, deri sa u përfundu lufta, e pastaj pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, duke kalu me sahabët, e pa një person të vdekur i cili i përndjan të këti arabiju, tha pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, a është ky ajë, a është ky personi, ai i cili thonte që kam ardhë me mrash i gjeta në fyt, thënë po ja Rasul Allah, e pastaj ju afrun ati edhe e pan që shi gjeta armikut kishte ran fytin e ti edhe kështuja kishte dorzu shpirtin, Allahu subhanu wa ta'ala, atëher pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, e ka thonë të vërtetën edhe Allahu ja ka realizu qëllimi këti personi. Subhanallah, kështu kanë qenë njerëz në kohën e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me qëllimet larta edhe me qëllimet sinqerta për hir të Allahut subhanahu wa taala. Po pas këtij rasti e gjejmë një rast krejt kundërt me këtë person, me cilin neve na tregohet se edhe sahabët kanë qenë njerëz. Sahabët nuk kanë qenë diçka jashtë normales. Nuk kanë qenë njerëz të jashtë zakonshëm, edhe ata kanë qenë njerëz si kur gjithë njerëz. Për atë transmitohet se një person këtë luft, i cili kishte marë pjesë bashkë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, edhe ja kishte dorëzu shpirtin, Allahu subhanu wa ta'ala, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, falja një gjenazën këti personi. Atëherë sahabët i ndrun ftyrat e tyre, u habitën sahabët pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ja fal gjenazën, po thot falja një gjenazën këti personi. Në kësi raste pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ja fal të gjenazën atyre të cilët kishin bë ndo një mëkat i cili është i madh. Çka tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Tha falja një gjenazën. Atëherë sahabët u habitën, pse, qka është puna e këti personi që ne mi ja falë gjenazën e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ja falë ati gjenazën? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ky person ka marë prej plaçkës luftës e cila është fitu në luftën e Khajberit. Ajo nuk i ka taku, po ky e ka marë fshehtas. Tha ka marë aq pasuri sa që ajo pasuri nuk vlen asa 2 dirhem. Kjo pasuri që e ka marë nuk vlen asa 2 dirhem, po ky e ka marë fshehtas e që kjo nuk i takon, edhe kjo është mëkat për Allah subhanu wa ta'ala. Falja një ju
gjenazën ati edhe ja falën sahabët këti personi gjenazën. Kjo çka na tregon? Kjo na tregon që edhe sahabët kanë qenë njerëz, edhe ata kanë pas gabime, edhe ne kemi gabime, për atë nuk duhet me i rrit gabimet e muslimanve, edhe pse ne me këtë nuk thëjmë që le të bëjnë gabime të rritë, ani se bëjnë gabime se edhe sahabët kanë bo gabime. Ani se bëjnë do një problem të rritë se edhe sahabët kanë bo gabime, jo, po nëse ndodhë, pasit këtë ndodhë, atëherë mos e zmadho gabimin, edhe nëse ata që e veprojnë janë pasus të pejgamberi sallallahu alejhi sallam, edhe nëse është do një gabim i madhë, ne gjithë jemi gabimtarë, gabimin nuk e përkrajmë asë njëherë. Gabimi është gabim, po me gjithat nuk ka nevojt zmadhohet edhe të rritet gabimi edhe të përhapet për deri sa të gjithë jemi gabimtar edhe gjithë kemi mundësi me gabu. E pastaj, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam gjithashtu në këtë luft i ndaloi edhe dy gjëra. Një prej tyre ishte ndalimi i ngranjes mishit gomarit, gjithashtu ndalimi i martesës përkohshme. Martesa e përkohshme e cila ka qenë e lejuar në gjahiljet. Në kohën e ignorancës, njerët janë martu për kohë caktume. Kam bo kontrat për afat caktum. Është martu për një muj, është martu për tre muj, është martu për një vit. Ndërsa në islam, martesa nuk është e përkohshme. Nuk martohet muslimani për një kohë caktuar, e pastaj ta shkurërzon bashorten, e pastaj martohet me dikan tjetër, e pastaj shkurërzon atë. Kjo nuk është prej islamit. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam e ndaloi këtë martesë. Po megjithatë, në këtë kohë disa njerëz të fliqur edhe të prishur, të cilët janë shiat, këta njerëz këtë martesë e kanë prej adhurimeve më të mëdhaja ndaj Allahut subhanahu wa taala. Kjo martesë të shiat është martes e cila ka vlerë edhe shpërblim të madhë në dinin e tyre, jo në dinin e Allah subhanu e ta'ala. Të shiat a e person i cili martohet njëherë, kësilloj martese, martes me qëllim shkurorzimi, e ka gradën e Hasanit. E nëse martohet dyherë, e arrin gradën e Husejnit. Nëse martohet triherë, arrin gradën e Aliut. Nëse martohet katërherë, arrin shkallën e Fatimes, radiallahu anha. Nëse martohet pesherë, kësilloj martese, e arrin shpërblimin edhe shkallën e pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Allahu na ruaj prej dalaletit tyre. Kjo martes është martes e ndaluar në islam, edhe pse njerës të devijuar nuk ju prish pun atyre për të arrit qëlimet edhe knasit atyre në emër dinit të Allahut subhanahu wa ta'ala. E pastaj në këtë luft, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam me ushtrinë e tij e mbyti edhe kokën e këtyre njerëzve i cili kishte shkaktuar fitnë edhe konflikte të mëdha, edhe i cili quhet Haji ibn Akhtab. Këtë person e mbytën muslimant. Kush është ky person? E kemi përmend edhe maharet, e kemi përmend edhe në këtë ligjerat. Haji ibn Akhtab, ky person i cili i kishtë nëzit edhe fise tjera që të luftojnë kundër pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Ky person është baba i një gruaje e cila quhet Safia. Ky person është baba i një gruaje e cila quhet Safia. Safia bintu Haji ibn Akhtab. Kush është Safia? Safia është një grua të cilës i vdiq burri edhe i vdiq baba në luftën e Khajberit, e pastaj e marrën peng muslimant, e pastaj këtë grua e martoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kush është Safia? Është gruaja e pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam i cili e martoj ata. Thot Safia radiallahu anha, thot e kam pa një andër maheret para se ta marton pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, se si kur hana kishte zbrit edhe kishte përqafu ata. E pastaj thot këtë andër ja tregova burit tim, e kur ja tregova këtë andër aj më mshej mua, e i thash si kur hana, si kur një ftyrë, si han, më thonë të mua, a donë që t'jesh prej atyre që kanë me esundu me dinën.
E Safia në atë kohë s'kishte pas mundësi me kuptu qka do të thotë kjo ëndër. E pastaj Allahu subhanu ve taala i a realizoj këtë ëndër duke qenë ajo bashorte e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. E pastaj thotë njeriu më i urrejtur për mua ka qenë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Pse? Se ma kishte mbyt babën edhe ma kishte mbyt burin në luftën e Khajberit. Po me gjithat, pasi e pranoj islamin, pasi u zgjeru gjoksi i saj, pasi e kuptoj që baba i saj ka qenë iniciator i luftrave kunder pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, atër ju qetësu zemra e saj edhe jetoj me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam e kënaqur edhe bashorët e tij. Gjithashtu, luftën e Khajberit pas saj lufte, një grua e jehudve, ashtu si kur janë të njohur të jehudët me të rathin e tëre, një grua e jehudve shkoj të pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam edhe i afroj ati një mish të pjekur të cilin e kishte përgadit ajo grua. E kishte përgadit mishin, e kishte pjek ata edhe e kishte helmu ata qëllimi i saj, mbytja e pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. E pas i e marën mishin, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam me sahabët, edhe pas i fillun që të hanë prej ati mishi, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam u inspiru se ky mish është mish i helmuar. E pas taj pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam i të bëj jehudët edhe i pyti ata, qka është puna me ju, cili ka qenë shkaku që e keni helmu këtë mish, që ja keni ofru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe sahabëve. Atëherë jehudët thanë, me mashtrimin e tyre, që mësues i tyre është iblisi, thanë, e kemi provu me këtë mish të helmuar që të shohim, nëse je gënjeshtar, kemi me të pastru ty edhe kemi më rahatu. E nëse je pejgamberi Allahut, nuk të prish punë se Allahu ka me të lemru. Për kësë shkak e kemi helmu mishin. Nëse je gënjeshtar, ata rahatohen prej teje. E nëse je pejgamberi Allahut, nuk të prish punë se ty ka me të lemru Allahu subhanu wa ta'ala. E pastaj sahabe thanë, ja Rasul Allah, ata mbytim këtë grua. Kjo e cila ka dasht me mbyt pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jo, mos e mbytni atë. E pastaj pas një kohë shkurt, një prej sahabëve, i cili kishte ngrënë prej këtij mishi, vdiq shkaku i mishit helmum që e kishte ngrënë. E pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pasi vdiq ky sahabi, atëherë urdhëroi që të mbytet kjo grua e jehudve si hakmarje ndaj gjakut të sahabiu të cilin e mbyti kjo grua e jehudve. E pastaj pas luftës, një person i cili quhet Haxhaj ibn Ilat, ish prej shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili kishte marr pjesë në këtë luftë e për cilin mushrik të Mekkës nuk e dinin që e ka pranu islamin. Tha ky person, ja Rasulullah, dua të shkoj në Mekkë edhe ta marr pasurinë që e kam lënë atje, po nuk di si ta marr pasurinë që e kam atje ku ka mundësi mushrik të Mekkës më mpengu prej saj. Atëherë, thaja Rasulullah, am lejon që të gënjej, që t'ju tham atyre diçka, vetë sa ta marë pasurin time. Atëherë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i alejoj atë. E shkoj ky person i cili quhet Haxhaj, shkoj në Mekkë, edhe doli të para Mekasve, edhe ju tha që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka humb luftën Khajber. Edhe jehudët e Khajberit kanë marë plaqë këtë luftës prej muslimanve. Edhe unë ka marë me marë pasurin time edhe me shku me ble plaqën e luftës që e kanë marë jehudët. Atër u gëzun gjithë me kasit edhe ata të cilët kishin pasuri. Ndë e këti personi i akthyn ati pasurin e ti, e mori ki gjithë pasurin që e kishte. E pastaj shkoj të Abasi radiallahu anhu, i cili ende jetonte në Mekkë,
edhe i tregoj atit vërtetën e cila e gëzoj Abbasin, i tregoj që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka fitu luftën, e pastaj pasi u largu ky person prej Mekkës, atëherë Abbasi radiallahu anhu doli edhe ju tregoj mushrikve të Mekkës lajmin e vërtet edhe fitoren e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke u kthy prej luftës Khajberit u ndalën që të pushojnë me sahabët. Ishin të lodhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me sahabët, edhe dashën që të pushojnë, e elan prej tyre Bilalin radiallahu anhu që t'i zgjon ata për namazin e sabahut. Bilali radiallahu anhu e mori për sipër që në kohën e namazit sabahut t'i thret muslimant edhe ta falin namazin. E pasi i mori gjumi sahabët edhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, Bilali radiallahu anhu duke e prit namazin e sabahut, edhe ata e mori gjumi. Kështu që gjithë sahabët flejtën në kohën e namazit sabahut deri sa doli dielli. E prej dillit i doli gjumi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kur e pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kishte kalu koha namazit sabahut, tha o Bilal, a nuk lam ty që me na thirr për namazin e sabahut? Tha po ja Rasulallah, pa ajo që ju mori juve, mori edhe mua, juve ju mori gjumi. Edhe un i lodhur mpas ka marr gjumi, atar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ngriti sahabët që ta falin namazin e sabahut, edhe tha, ai i cili haron që ta fal namazin ose e merë gjumi ate, le ta fal ate kur ti kujtohet apo kur ti del gjumi. Ky është argument që nëse një musliman e zen gjumi edhe i ka marë sebepe që të ngritet ta fal namazin, po nuk i del gjumi, kur ti del gjumi duhet ta fal namazin me njëherë, apo ka harru që nuk e fal namazin, kur ti kujtohet duhet ta fal namazin me njëherë. E ai i cili e lën namazin me qëllim edhe pastaj i fal pas akshami apo pas jetësit gjitha namazet, ai person nuk ka namaz, edhe për atë person nuk ka argument në dinin e Allahu subhanahu wa taala, se lejohet me i bashku gjitha namazet, rritën ditën me punë dunjas, pastaj në mbrëmje falit gjitha namazet. Si kur kishte qenë kështu, Allahu na e kishte mundsuar gjithve që pas jetësit t'i falim gjitha namazet, apo të ngritëm sabah t'i falim 5 kohë namaz edhe rrit gjithë ditën i lirë. Jo, nëse të merë gjumi ka argument, nëse ke harru ka argument, po me ilan me qëllim për këtë nuk ka argument. Nëse i kalan koha namazit, ai namaz përfundon, edhe ma ai namaz nuk rikthehet që ta falish në kohën jo të ati namazit. E pas kësaj, pasi u kthyn musliman pej luftës Khajberit, pasi arritën Medinë, në këtë kohë u kthyn edhe muhaxhirët të cilët kishin qenë shpërngulur në Abisini. Ju kujtohet kur kemi fol për shpërnguljen Habeshe në Abisini, musliman prej Mekke, prej torturave të mdhaja, u shpërngullën një grup i tyre në Abisini, që udhëhec i tyre ishte Jafer ibn Abi Talib radiallahu anhu. Kur u kthy pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej luftës Khajberit, u kthyn edhe ata musliman të cilët kishin qenë shpërngulur në Habeshe, ishin qenë shpërngulur në Abisini. E pastaj Esma bint Umejs, e cila ishte taku me Hafsën radiallahu anha, duke qenë zbashku i pa Omeri radiallahu anhu. Kur e pa Omeri radiallahu anhu Esman, tha oj Esma, ne kemi përparsi të Allahu subhanahu wa ta'ala, kemi shpërblim matë madhë, sepse ne jemi bashkangjit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe kemi bo hijrat Medinë para juve. Ne kemi arë Medinë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me kohë, ndërsa ju keni arë Medinë në vitin e 7 hijretit. Ne kemi më shumë shpërblim të Allahu subhanahu wa ta'ala. E pastaj Esma radiallahu anha u hidhru prej fjallës Omerit radiallahu anha, edhe tha, ne kemi sakrifiku, kemi
lan pasurin, familjen, kemi lan edhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, edhe jemi shpërngu në Abisini, ndërsa ju keni jetu me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, në momentet mira edhe në momentet vështira, gjdoher me ju ka qenë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ne kemi qenë vetmuar në atë vend, deri në këto momente, deri sa jemi taku me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e pastaj shkoj te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe i tregoj atë që ka thon Omeri radiallahu anhu. Çka tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Tha jo, ju jeni ata të cilët keni më shumë shpërblim. Shpërblimin më të madh e keni ju. Pse? Tha sepse ata e kanë vetëm një shpërngulje. Veç njëherë janë shpërngul prej Mekkës në Medinë, ndërsa ju i keni dy shpërngulje, ju keni bo hijrat dyherë, prej Mekkës në Abisini, edhe prej Abisinis në Medinë, ju i keni dy shpërblime, nga se i keni dy shpërngulje. Kështu pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam i përgëzoi muhajirët të cilët kishin qëndru në Abisini bashkë me Gjafer ibn Ebi Talib radiallahu anhu. Edhe kështu përfundon lufta e Khajberit, lufta e muslimanve ndaj ushtrisë jehudve të jehudve të Khajberit. Kështu përfundon kjo luftë në vitin e 7 hijretit, ku pas kësaj musliman do të realizojnë kushtin që kishin vendosë në marveshje në Hudejbijës, e i cili kusht ashtë umreja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me sahabët, umreja të cilën dashën me e bë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në vitin e 6 hijretit, u vendos që të bëhet një vit më vonë e që do të bëhet në vitin e 7 të hijretit. A u realizu kjo umre? Si u realizu kjo umre? Inshallah Allahu na takon ligjera.